me kong loj dhoj. Turbo folk regaton, nas një nuk është një soj. Pak rëndësi ko muzika, po shik kush ta këndon. Pra panica që me ngrik gjok si plot në silikon. Kollaj se para pak ku e fito që mindi ku si mis. Jumë bushmandja kocës, ta karierën po e nis. Nuk e kezor, producenti vet të kërkon. Gjithë shka qëfar po se don, ta vendos të pozicion. Të ndryshon fasada, mushesh plot me truke grim. Me kërkes në redicione, duat fitoj pa tjetër shmim. Bravo, e meriton shmimin, që po kërkon. Nuk është zor për ta kuptu se ke edhe unë tipër mikrofon. Më t'jim mirë se regjizorisht në të vërtet profesionist. Po një po dy po hezitim, me emrin ta në shkru në list. Nuk ha bitëm shi eksperte, as pak nuk kustonon. Po a thu se unë se di se në t'jim mikrofon. Ky mikrofon e zemër t'ashtë shumë po të mundon. Shumë seksi dukesh, dukesh kur po knon. T'ash vetëm video se ty audio jo nuk po të shkon. Se ky nuk është një soj, jesh ta mam. Sa bikini, po del në televizor. Largojnë fmit nga ekrani se familje si vjenzor. Ska një muj që ja filove e direkt bane bum. Unë kam 4 vjetë si grup e nuk kam hala album. Fes kipe për 6 muj, VIP ke bo emër. Shpesh them i mërzit unë sis me bani zoti femër. Shumë bukurye, ja ke një rritë për me kudhi. Del në kranë sot ku shakongi po uq kisha mesh. Së di se ke problem famen, se ta shëkej në dur. Shpesh mami nërë në vete, vetëm sa për ko për tur. Në sken ban akrobaci, ke kriju experience. Filon ta shtriptizën sa për hyre për esence. E shtërgon mikrofoni, situatën kontrolon. Provon dhe me knu live e tekstin e haron. Prit zemër, t'japin fun këti muhabedi. Kë nuk ashtë si aj tjetri, ashtë mikrofon prej vërtedi. Kë mikrofon e zemër t'ashtë shumë po të mundon. Shumë seksi dukesh, dukesh kur po knon. T'ashtë vetëm video se ty audio jo nuk po të shkon. Se ky nuk është një soj, jesh ta mam mikrofon. Okej, okay. Dhe kjo puna është e marrume. Tash fama do kan pun, s'kan kan mua për sekutime. Shumë le po diet, se tash edhe fama po bliet. Kur po enez televizorin, çdo pjesë e trupit po ngrihet. Nuk po mrihet, po plus që është kjo lloj demokracie. Që transmetojnë video në ngrata dhe në orore që nuk fihet. Ndryshe nuk ec biznesi, aty është interesi. Nuk shikoj dot TV. Shoshum fama në televizion me paraqitje tipike. Që dhe kur synimi perceptojnë po ndjekin kartën grafike. Një lloj mimike, që mua përmana po as një lloj frike. Tipare jo shqiptare po mikse afro nordike. Të bo me mënyrë artizanale me operacione plastike. Që me një dba me sex bëjnë kip, jo me shpenzime drastike. A thu vetëm fanat, e pos kanë zonin për muzik. Apo kanë dhe sanë e tjera, që po ju shto kanë pik. Ky mikrofon e zemër t'ashtë shumë po të mundon. Shumë seksi dukesh, dukesh kur po knon. T'ashtë vetëm video se ty audio jo nuk po të shkon. Se ky nuk është një soj, jesh ta mam mikrofon. Shumë po të mundon. Shumë seksi duke.